Sporti i basketbollit është padyshim një nga vlerat e shtuara të qytetit të Durrësit. Basketbolli tursak ndër vite, kështu është titulluar ekspozita që është hapur mbrëmjen e sotme në qytetin bregdetar. Galeria Nikolet Vasia ka çelur dyert sot për këtë ekspozitë teje të veçantë, e cila vjen në kuadër të 100 vjetorit të krijimit të klubit Teuta. Drejtues të klubit të basketbollit Teuta, drejtues të institucioneve vendore të kulturës, basketbollist të vjetër e të rinj, drejtues të klubit ndër vite, trajner, por dhe mbështetës të klubit, ishin sonte të pranishëm në çelje të kësaj ekspozite. Për shkak të masave dhe protokolleve anti-Covid, çelja e ekspozitës u bën në mjediset e jashtme të galerisë, e cila si radhë njëherë lodhi kaq shumë pjesëmarrës, ndërsa më pas u bë çelja e saj, ku përshëndetën drejtues të klubit e UTA, njerëz që kanë dhënë kontribute ndër vite në këtë sport. Të pranishmit ndoqë nga afër ekspozitë me fotografi basketbolli tursak ndër vite, realizuar nga Ilia Xhako, e shoqëruar dhe me një botim. Shumë emocione të ndara me pjesëmarrësit, por edhe shumë intervista të dhëna për mikrofonin e televizionit Adrianet, i cili është duke përgatitur një speciale të merituar në lidhje me këtë event, të cilën do ta dishni në edicionet e ardhshme gjithmonë në ekranin tonë.